Nderuar televizionist, ju përshëndesën nga Bogova, një lagje e fshatit Novaj, të ndodhur në rrethin e Skraparit. Një nga pasuritë më të mëdha që i ka falur natyra këtij vendi është uji, i cili rrjedh nga lartësitë e këtij mali, i cili i furnizon me ujë të pishëm Poliçanin, Beratin, Urën Vajgurore. Po ashtu një hidrocentral i vogël është ndërtuar që është para viteve 90 në këtë zonë. Për më shumë, për të na treguar për emisionin ton, kemi të ftuar zotin Zalo Qato, banor i vjetër i fshatit Novaj, dhe pikërisht tashti ai banon këtu në Bogov, një lagje e fshatit Novaj. Na ndihni për më shumë në emisionin ton. Zoti Zalo Qato, faleminderit që pranoi për herë të dytë ftesën time që të realizojmë një emision për Bogovën, por ju më thatë pak më parë që Bogova është një lagje e Novaj. Pra, na tregoni pak Novaj dhe për këtë lagje të Bogovës. Si mund ta nisni rrëfimin tuaj? Po. Novaj është një fshat që ka qenë në 160 shtëpi. Të gjithë njësit ndeshim me bujësi dhe me bektori, si ka qenë atë kohën kooperativë bujësore. Shumë i varfër, njësit nga një shumë, ishe pa logarishme, merim gjeshë jetë sa e lekë për ditë punë. Dhe fshati Novaj, zoti Zalo, ta kupton gjithë shqiptarët, ndodhet në lartësitë e malit Tomor? Po, në rreth të malit Tomorit, ai është fshati më i afër i malit Tomorit, dhe Bogova ku jemi ne, është një nga lagjet e fshatit tonë. E ka marrë emri Bogov, në ujit i Bogovës, që dhe lujt aty, por aman është në teritorin e fshatit Novaj. Po. Zoti Zalo, a mund përmend disa nga fiset më të vjeta të fshatit Novaj pra? Fiset më të vjetër, ka shumë fise fshati Novaj, ka fisin Qato, ka fisin Qam, ka fisin Laze, ka fisin Dani, Dashi, edhe shumë fiset të tira. Po. Dhe sa shpia ka pasur para vitin 90 të themi kështu fshati Novaj? Para vitin 90 ka pasur 160 shtëpi. 160? Po. Dhe në bas vitit 90 që farëndori? Tani sot në Novaj janë 3 shtëpi. Sa janë? 30 shtëpi. 30 shtëpi kanë gjetur. Me çfarë merren aktualisht banorët e fshatit? Ata banorët që merren aty me bektori dhe me bujësi. Po. Ndërsa fati Po. Ndërsa fati i banorëve të kësaj lagje që quhet Bogov është sepse janë më afër rrugës nacionale, apo? Janë më afër rrugës, ka lëvizje, merren me lokale, me gjëra kështu. Janë shtatë lokale. Tani ka rënë shumë puna. Po. Është një rënë gjë, edhe nga kjo pandemia që ka rënë. Po, nuk ka qenë keq, ka qenë shumë mirë. Zoti Zalo, aktualisht në lagjen e fshatit Novaj në Bogov, që ne jemi të instaluar së bashku këtu në restorantin tuaj, sa familje jetojnë, sa banor jetojnë dhe cila është jeta atyre e përditshme? Kjo ka me 40 familje dhe këta njerëz merren, kanë edhe tokat, me tregti, me këto gjëra merren. A ka pjesëtar të fshatit Novaj dhe të lagjes së Bogov emigrant në Greqi, në Itali? Po, të gjithë, po thoj se rinia po thoj se ka ikur. Po. Rall gjena një tëri që i ka ngelur. Po. Të gjithë kanë. Për të përmendur, zoti Zalo është edhe ujti i Bogovës, që i futur në intubacion, a i shkarkohet në ujrat e dumit Osum? Jo, ujtë e Bogovës shkon në Berat, shkon në Poliçan. A, u furnizon me ujtë të pishëm? Po, ujtë të pishëm, furnizon edhe Beratin edhe Poliçanin. E gjithë fshatat afër në Loginën, në këtë ujtë furnizohen të tërë. Ndërkohë, ujrat e Bogovës a shfrytëzohen për prodhimin e energjisë elektrike? Po, dhe atë ka një vepër këtu? Teprica që është këtu, ujë që teperon. Po. Që është jashtë ujë që merr i pishëm, ai kalon pasaj dhe gjatë dimrit punon, gjatë bahajit punon. Është një hidrocentral i vogël këtu në zonë? Po, një hidrocentral. Dhe gjatë dimrit, gjatë verës punon. Atëherë Zalo, ndodhemi pikërisht në një nga risit ose pasurit më të mëdha natyrore që ka Bogova. Është ky ujë që zbret nga mali. Nga rrjedh ky ujë dhe çfarë vlere ka? Dhe burimi i lartë te ulës Irak, si thonë një vendi atje, dhe punon centrali me periudha. Gjatë gjithë dimrit punon, po në verë, kur pritjen dhe paksohet ujë, nuk punon. Po. Ndërkohë, ky ujë që vjen nga lartësitë e këtyre maleve këtu në Bogovë, furnizon me ujë të pishëm, Beratin, Poliçanin, si është e vërteta? Edhe Luginën, edhe gjithë fshatët janë Luginën e Osumit. Pra është një ujë që rrjedh nga mali apo? Mali del nga shkemi aty me fuqi kështu nga shkemi dhe është ujë shumë i ftohtë, shumë i pastër, shumë i mirë. Kjo është nga pasuritë më të mëdha natyrore që ka apo jo? Bogova.
kjo është pasuri e madhe që ka Bogova, që furnizon deri në urve gurore. A, deri në urve gurore? Deri në urve gurore të gjithë të zonë të ujtë pishë. Po, zonat e skrapalit që janë mastimali, jo? Jo, nuk ka lidhje me këta zonat e skrapalit. Vetëm pjesa këtu e poshtë, Poliçani, Beradi, deri në urve gurore poshtë. Këtu jemi paka shumë në qendër të Bogovës, apo jo, një nga lagjet e Novaj? Kjo është qendra e Bogovës, lagja e Novaj. Shtëpit janë të shtrira paka shumë? Gjithë duginë, gjithë duginë lartë, edhe pjesa lartë, edhe vazhdojnë gjithë pjesa këte, kanë shtëpit, kanë ardhur banorë, shumica kanë ardhur në basë 91-shit, këtu. Para 91-shit, tu ishi 7 familje, sot janë bërë mbi 25 familje. Nga erdhën të familje, në kur zona? Në zona për rreth. Në zona për rreth? E gjithë zona për rreth, ka ardhë këtu. Zalo, këtu ndodhemi në qarkun e, do më në rrethin e Skraparit, apo? Në rrethin e Skraparit, qarku Beratit. Qarku Beratit. Ka familje që kanë arun Bogove edhe nga Skraparit? Jo. Ja zonat e Skraparit? Janë djetë vetëm nga zonat e Skraparit. Ta shatë të përres, Selani, në Dobrusha, në Novaj. Si që thate dhe ju, jeta e banorëve zhvillohet me disa lokale, hoteleri, turizm, në disa mini markete? Këto janë pasuria, punojnë edhe bujësi. Tu ka dhe bujësi. Po, kalimi rrugës kombëtare, pra që lidhë dhe Skraparin këtu, është një pasuri tjetër për banorë, them që, pra, e nëzit zhvidimin e jetës ekonomis? E nëzit se është gjithmonë, do t'im autobuzi shkon ku do, pa. Është në asfalt, që është një gjë e mirë. Zoti Zalo, është e vërtet që blegtoria është primare për banorët e kësaj zone? Po, më shumë e blegtori mere. Më shumë e blegtori. Problemi e se kanë iku të rinjtë dhe... Me s'ka kush... Me shumë e vështirë të një për ti përbaluar... Janë shumë e vështirë. Po, ndërsa ujrat e lumit o suma, janë të shfrytëzueshme nga ana ekonomike për banorët, apo nuk ka qatë shfrytëzueshme? S'ka asë një vojë shfrytëzime. As pesh, ka zjo? As gjë, me gjë. S'ka. Edhe pesh shumë pak. Zoti Zalo, si e mendoni ju, si përmarës, si e mendoni zhvillimin e kësaj zone, përveç turizmit? A keni një ide se si banorët e kësaj zone mund të ecin përpara ekonomikisht, ashtu siç keni bërë edhe ju me këtë si përmarjen tuaj? Tani, këtu e që ke vështirë këtë qenë, se nuk e shka që letë, se po t'ishe mundësia që të beshin rrugët me asfalt, mund të kishe edhe në qikë më ndryshe puna, si të mos besh rrugën në Bogova, dhe i përshkua në malë të morit, të besh me asfalt, dhe ishe një mirë. Dhe aty mund të kishe dhe levizet më të shumë dhe. Shumë që e në qikë e vështirë, pëse të sharë si mund të zhvillohet kjo pjesë këtu. Po, vetëm turizme do tjetë primar për të zonë, turizme, asin që tjetër, vetëm turizme. Juve si si përmarë, sa u goditët nga pandemija? Pa, jemi goditër, go gjatë. Thoj se, mi 50%. Rënje 50% pra? Mi 50% rënje. E është e vështirë tani që të ngrihet aq kollaj. E shumë e vështirë. Po kalojmë një krizë goxha të rëndë. A mendoni, a shpresoni që këtë vit të rikthehen në normalitet turizmin shqiptar dhe bashkë me të ju? Po, shpresat janë se një shpresa vdes e fundit. Njeriu me shpresa rron. I thon një fjalë popullore, njeriu sa të jetë, gjithmonë me shpresën e mbajtur.
Zoti Zalo, ju në punë të përditshme kujdesen edhe për teqen e kulmakut, apo jo? Jo për kulmakut, po të gjitha teqet e skraparit. Kam shumë teqe, cilat i kemi ngritur bashkë me një ekip që kam unë, duke filluar gjina Gjiroveni Beratit, Velabishi Beratit, Therepeli, Prishta, Backa, Blerima, Kuqi, Kulmaku. Gjitha këto teqe i kemi ngritur ne si ekip. Duke patur parasysh që dhe majoranca e banorëve të kësaj zone janë bektashin, apo? Janë bektashin. Skrapari po të shikosh që janë mbi 90% bektashin. Janë të gjithë bektashin. Aktualisht zoti Zalon ku po vija nga Berati telefonova ty dhe më the që ishe në teqe, apo jo? Po, në teqe. Po merr për ditëshmëria jote është teqja Kulmakut. Tani jam në Kulmak. Edhe të tjerat po më shumë tani në Kulmak. A kanë filluar të rriten besimtarët bektashi që frekuentojnë këto teqe? Po, po. Që i drejtohen këtyre teqeve? Ka filluar të rritet dhe një gjena gëzon që të rinjë, shumë të rinjë. Në dzenësit e shkollës, kjo në gëzon shumë që e shfutur të fryma vëgja e mirë të fëmijë. Të ndëruar të rishkues të erdi fundi emisionit tonë. Ju kujtojmë se folëm për Bogovën, një lagje të fshatit Novaj, në përmjet intervjisës që dha për ne, zoti Zalo Qato, nga Bogova e rrethit Skraparit, nga unë Loren Sheu, falinderit për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në emisionet e tjera.